Albonat, për shëndes, sot efektivi i vrarë për cilët për në banesën e fundit dhe po kryen omazhin në teatrin Mbylis, apo jo? Po, sa po mbriti edhe ministri i brendshëm zoti Taulant Balla për të marrë pjesë në ceremoninë e omazhit edhe më pas në ceremoninë mortore që do të zhvillohet në fshatin Baltës, pra në varezat e fshatit Baltës, ku ironikisht edhe ngjarja ndodhi pranë tyre, sepse kemi të bëjmë me një fshat vogël, varezat e cilit, por edhe të fshatrave përreth, ndodhen pikërisht aty në atë kryqëzim rrugës. Këtu në Fier, në qendër të qytetit të Fierit, ka qytetarë të shumë që po qëndrojnë në respekt të efektivit të ndjerë, po marrin pjesë në homazhet që po kryen që janë organizuar këtu në brenda hollit, të teatrit Mbylis dhe mbizotëron një heshtje pa zakon të madje nuk duke të gjohen, duke qënë se është qëndër, nuk të gjohen asë bori makinash, duke qënë se kemi të bëjmë me një situatë apo me një gjarje që i ka preku selë të gjithë qytetarë dhe që nuk ka dhe nësë kanë të diferent. Së kurse të thamë përshdhëllë në majhën, dërku që nga nga tjetër kemi vazhdojnë kërkimi për autorin. Asgan Mërnica është në arati që nga momenti që kreu vrasjen, nuk dihet tashmë, nuk dihet vendodhja e tij, kanë kaluar më shumë se 28 orë. Është një situatë e vështirë tashmë për efektivët e policisë, pati një operacion masiv ku praktikisht të gjithë policia, të gjithë efektivët e policisë së bashku me forcat mbështetëse ishin në terren dhe janë në terren për të gjetur vendodhjen e autorit, të cila për momentin dhe deri tani mbetet e panjohur. Ndërko që nuk kemi asnjë të dhënë në lidhje me ndonjë bashkëpunëtor të mundshëm, ka patur ditën e djeshme vetëm një person të shoqëruar, mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë ditën e sotme, nëse do të kemi një arrestim të mundshëm të ndonjë bashkëpunëtori për t'i ushtruar presion, për t'treguar vendodhjen, ndërko që, si ku se thamë, do të vazhdoj paralelisht me këtë edhe ceremonia e varrimit të efektivit në vërru senal në liaj. Valbona, ne kemi përcjell në ABC News minut pas minuti dhe çdo informacion fundit në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ditën e djeshme, më thej që nëpërmjet valve të telefonit ka mundur që policia të zbulojë lokacionin rreth çfarë zone mund të ndodhet, po ti më thej që ka pas dyshime që ai mund ta ketë hedhur telefonin diku dhe mund të jetë larguar prej aty. Është bërë mundur gjetja e telefonit? Nga burime të pa konfirmuara, zyrtarisht flasim gjithmonë për burime të pa konfirmuara, sepse sikur se e thamë, kjo është një ngjarje e rëndë për vetë policinë, për radhë dhe për efektivëve të policisë, dhe është e justifikueshme nga ana e tyre që të mos japin dhe të jenë hermetik në lidhje me informacionin e dhënë, duke qenë se nuk kanë kapur ende autorin. Më mësohet se, po, është gjetur një telefon celular, është gjetur në afërsi për pikërisht në zonën ku mendohet se u largua fillimisht autori. Nuk kam të dhëna se ku zgjetur, nëse zgjetur në rruga, apo në ndonjë afër ndonjë banese, këtë nuk e kemi të zbardhur, por duket se është e vërtetë, celulari apo valët e celularit nuk i ndihmuan në këtë rast hetuesit për të zbardhur apo për të zbuluar vendodhjen e autorit, sepse sikur se tham, hapësira ose zona në të cilën ai mendohet se mund të jetë larguar është shumë e gjerë, përfshin disa fshatra, disa njësi administrative dhe përfundon në Bregdet, aty ku ka dyshime dhe mund të ketë shfrytzuar si hapësir autori për të larguar në një destinacion që tashmë në këtë moment e ka bërë që tjetë shumë largë prej vëndit në gjarjes. Pra, duke qënë se përfundohë në Bregdetin e Darzezës dhe të Semanit, një masiv pyor që shoqëronë Bregdetin është përdorë në fakt dhe kemi patur nga eksperienca e në gjarjeve të rënda në Fier, precedent të autorve që fshihen në pyjën e Darzezës dhe më pas gjenë mundësin për të larguar pa mundur të pikasen nga policia, sepse kemi të bëjmë një zonë pyjore, që kryesisht vetëm banorët e zonës mund të përshkojnë apo mund të njohin dhe mund të din shtigjet se ku mund të kalojnë. Valbona, faleminderit, nëse ka detajet të reja, do të rilidhemi sërish bashkë. Atjetër.